54 vjeçari Agron Puka, i cili mbeti i plagosur nga përplasja me armë zjarri mëngjesin në Sumërkurës në Rril të Lezhës, do të qëndrojë në burg pa afat. Ai u njeh me masën e sigurisë në spitalin e traumës në Tiranë, ku po merr mjekim që prej ditës kur ndodhi ngjarja. Në deklarimet e tij para togave të Zeza, 54 vjeçari mësohet të këtë thënë se ka qelluar për vetëmbrojtje pasi tre persona i kishin zënë pritsa po la fëmijët në shkollë. Por pavarësisht këtyre pretendimeve, gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë duke e cilësuar të ligjshëm arrestimin e Agron Pukës dhe vendosi ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale vrasja me dashje, mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, shpërthyese dhe i municionit. Ngjarja ndodhi para shkollës 9-vjeçare Marash Gjoni në Rril, ku fillimisht u raportua për atentat me armë zjarri ndaj 54-vjeçarit Agron Puka, i cili mbeti i plagosur. Përpas veprimeve të thelluara hetimore, rezultoi se edhe veçanistra ka qelluar në drejtim të tre autorëve të dyshuar, të cilët janë shpallur në kërkim policor.